Në seancën e dytë gjyqësore të gjykatës supreme për rastin lagja e trimave të Kumanovës, gjykatësja Vera Petkovska lexoi dëshmitë familjarëve të njërit nga të akuzuarit Fadil Fejzullahu. Ajo tha se nuk ka nevojë që për së dyti herë të thirrën dëshmitarët pas bashkimit të këtij rasti me rastin tjetër Rufeja. Më pas seanca u zhvillua me dyrë të mbyllura pasi që dëshmuan dëshmitar të mbrojtur. Tre të akuzuarit u ankuan gjatë seancës se po ushtrohet dhunë gjatë transportimit e tyre nga burgu deri tek gjykata, por një shqetësim të tillë e shprehen edhe avokatët e tyre. Unë e di që Landa është në prokurori, e di kush e udhëheq këtë Landë prokurori, së është në proces për t'i dënuar, dhe më thënë, këto person, edhe të identifikohen. Në të shpërsiri dhe të japim edhe një padi penale tjetër për këtë rastin e fundit dhe presën që gjykata deproje si pas ligjit. Familjarët e të akuzuarve u shprehen kundër zvarritjes së procesit gjyqësor, pasi që po të kalohen edhe afatet e paraburgimit. Përgjithsi jam kundër të gjykimit për një arsye se ndam po na mundoi neve. Ja, ki dokument ka bërë veprën gjykoni. Ai jo të malë të njerëz tash 17 zonë e kanë bënë pipit të kalum, të një vit, tash një vit tjetër po 2 milion hala. Unë e di që 18 muaj paraburgimi shkon çdo ku në botë. Në Evropë, në shkon ligat, këtu të bëndoka du me zga 2-3 vjetë. Gjykatësja Petrovska refuzoi kërkesën e avokatëve për heqjen e masës e paraburgimit dhe caktimin e një mase tjetër për dy të akuzuarit, Musadik Pajaziti dhe Rahmi Latifi, që akuzohen si logistike grupit të Kumanovës. Ajo tha se ende ka arsye që dalin nga ligji për procedur penale për të vazhduar paraburgimin për këta të akuzuar.